Në një nga lulishtet e lagjes numër 11 të qytetit, ka nisur prej disa ditësh gërmimet për të zbuluar dëshmi apo materiale që do të shërbejnë për dokumentimin e një periudhe të rëndësishme të historisë miravjeçare të Durrësit. Arkeologja Brikena Shkodra, e cila drejton punimet, tregon se kjo hapësirë publike pa zhvilluar është një pjesë që ndan dy faza të rëndësishme kronologjike të qytetit romak dhe romak të vonë. Vim në një hapësirë publike të qytetit dhe jo rastësisht është një nga hapësirat më të mëdha, në fakt që ka mbetur e pa zhvilluar. Është një pjesë e cila ndan dy faza të rëndësishme kronologjike të qytetit romak dhe romak të vonë. Lagja numër 11 e qytetit bregdetar mbetet një pikë referimi për arkeologët, pasi janë zbuluar monumente me vlerë të trashëgimisë kulturore ndër vite. Konkretisht, pranë hapësirës ku po gërmohet në lulishte, arkeologu Vangjil Toçi, rreth 5 dekada më parë, zbuloi gjurmët e një rrugë romake. Po kështu, arkeologë të tjerë dursak kanë dokumentuar të dhëna nga një lagje romake. Ekspedita arkeologjike do të shtrihet edhe në zona të tjera të qytetit bregdetar.